Do shkëm tani drejt për drejt tek Akademia e Shkencave, aty ku po mbahen homazhet për ndertë me thatë prashërit dhe kthimit në atë detë e eshtrave. Do të lidhemi drejt për drejt me kolegun Erion Skëndaj për të marrë më tepër informacion. Erion, përshëndetje. Dhe po ta përfshinim. Detje, Nisida, në fakt që prej orës 9 kanë filluar homazhet, është hapur dera, por është hapur dera vetëm për personat që bëjnë homazhe dhe për gazetarët janë lënë jashtë gardhit, sepse gjithçka administrohet nga garda dhe ne nuk kemi akses për të hyrë brenda dhe për të parë homazhet nga brenda. Pra gjithçka që ne shfaqim, e shfaqim nga jashtë kangjellave të Akademisë së Shkencave. Homazhet do të zgjasin nga ora 9 deri në orën 11 dhe në orën 11:30 minuta pritet që të bëhet varrimi i eshtrave të mallit Mithat Bej Frashëri tek kodrat e liçenit ku janë vëllezrit Frashëri, pra tek familja Frashëri. Unë këtu kam një artist madh që e njeh historinë. Ai është Max Velo. Dhe Max Velo u ofrua për të na folur dy fjalë për këtë figurë të madhe si Mithat Bej Frashëri. Zoti Velo, një figurë sa e lartësuar, po aq edhe kontradiktore që herëherë ka për çfarë shqiptarët. Sot eshtrat e tij vinë në Shqipëri. Po, më duket se ai nuk i ka për çfarë shqiptarët. Për shqiptarët janë për çfarë shumë herë, po vetë nuk është Mithat Frashëri ai që i ka për çfarë shqiptarët. Fakti që ka shumë njerëz për omazhe, tregon respektin e madh që kanë njerëzit për Mithat Frashërin. Tash mendimi im personal, megjithëse ju thatë që unë e njoh mirë historinë, unë nuk e njoh mirë historinë, po aq sa e njoh historinë. Mendoj se Mithat Frashëri ka disa vlera, disa është një njeri me disa vlera. Po ajo që unë vlerësoj shumë dhe për të cilën dhe kam ardhur është ana intelektuale e tij. Shkrimet e tij, publicistika e tij, ana shkencore e tij, dëshira e tij për të bërë një institut albanologjik i cili në fakt është pararenci i Akademisë së Shkencave. Kështu në një farë mënyre ai është themelues i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Do më thënë, unë e vlerësoj shumë nga ana shkencore e Mithat Frashërit. Ana politike, pasaj është shumë e diskutueshme, por unë dëgjova mbrëmë edhe atë emisionin nga Erudina Gjungës, me gjitha të ka dy pika që e mbrojnë Mithat Frashërin. Fakti që a ishe antikomunist, edhe e dyta, që qeveria amerikane nuk e arestoj, se po tishte që kjo ishte kundër aleatëve, kundër botës perëndimore, kundër botës demokratike, amerikanët do të kishin gjykuar. Fakti që ata nuk e gjykuan, po e lejuan veprimtarinë e tij, qoftë në Londër, qoftë në Amerikë, tregon se ai ishte një pro perëndimor. Dhe kjo është një atu e madhe për ne edhe sot. Ai ishte një figurë shumë e ndritur, enciklopedike, me shumë dije, me shumë interesa, me shumë kuriozitet, me shumë në letrat në shkrimet e tij ka shumë detaje. Të vyra, unë kam lexuar një shkrim të tij në 1908, po vinte nga Qukësi për në Elbasan për punën e gërmave të dhe përshkruan atë rrugën se si kishin fjetur në hoteli, kishin pleshtët i kishin kapshuar e se si rrugës e bën nga ora 4 e mëngjezit dhe në 6 mbrëmi sarin e Elbasan, a një a që sot bëhet për një orë. Pra, në ledzimet e ti ka një pasurit madhe, geografike, historike, politike, kjo është e pazrëndësushme, kështu që figura e Mithatit, besoj se tani qeveria ka bërë një veprim shumë të drejtë me kthimin e eshtrave. Edhe një pyetje të fundit, sot ardhja e eshtrave mbas 80 vitesh i bashkon apo i përçan shqiptarët? Tashi unë mendoj që ne jemi të përçar për shumë probleme e ky nuk është faj i Mithatit. Ne për çdo problem jemi fragmentar, jemi kundërshtues, jemi me interesa të ndryshme. Po, besoj që çdo
çdo interpretim edhe çdo vënje në vend të këtyre fakteve, si që është sjellja e Israelit të Amitat, bën që ne të bashkohemi, më thatë. Faleminderit. Gjithë të mirat, faleminderit. Po e falenderojmë zotin Max Velo, po e rjo. Velo. Do të kemi besoj edhe intervista të tjera, atëherë një figurë si figura Mitat Bej Frashit vjen sot përmes eshtrave të tij, vin atë, vin eshtrat që të paktën në 80 vite i kanë përçar, por duket se sot po vin për të bashkuar shqiptarët. Ju çfarë mendimi keni? Mitati është përtej një dorë kockash, Mitati është një mit edhe duhet kthehet në Shqipëri nga porta kryesore e historisë politike dhe të kombit shqiptar, nga porta kryesore e historisë së kulturës shqiptare, dhe Mitati nuk mund ta ndajmë në dy pjesë, në pjesën kulturore dhe në pjesën politike. Pjesa kulturore është profili i lartë, ndërsa pjesa politike është inekzistente. Ne Ballë Kombëtar Demokrat dhe gjithë forcat e djatha politike që besojnë tek idetë e djathat, Mitat Frashë, ke konservatorizmi, filozofia e ati e ti që formësoj konservatore moderne europiane, do të punojmë që edhe profilin politik të alartësojmë. Ky veprim i qeverisë, në fakt, është një ndjesë që kërkon qeveria në emër të gjitha qeverive me përjashtim të qeverisë Ismail Qemarit, ku Mitat Frashë bënte pjesë për mosardhjen e eshtrave në Shqipëri. Nga ana tjetër, dua të vlerësoj dhe duhet vlerësuar kurajin e qeverisë për t'ju ofruar të vërtetës. Është e vërteta ajo që bashkon kombin, ajo që krijon një kartë morale të funksionalitetit të demokracisë së vendeve qytetëruara. Pikrisht do të thosh që për këtë të vërtetë kam fjalën, sepse në Shqipëri thuhen dy të vërteta. Ata që bën luftën nacional-shqiptare kanë një të vërtetë tyren që e mbrojnë me zell edhe sot e kësaj dite, që thonë se Mitat Bej Frashë ishte bashkëpunëtor me nazizmin. Ka dhe një të vërtetë tjetër që e thoni ju si Balli Kombëtar, si pasus i tyre, që ai ishte një figurë lartësuar që nuk donte asesi që Shqipëria të ishte kjo që është sot, po të ishte bashkuar, apo jo? Njeriu nuk mund të jetë një herësh edhe me epitetin nacionalist, të cilët e përdonin komunistët, edhe kolaboracionist. Pra, një herësh njeriu nuk mund të jetë edhe bashkëpunëtor me pushtusin, edhe kundërshtar edhe ta luftojë atë. Mitati krijoi organizatën e Ballit për këtë qasje, për ta kundërshtuar, dhe kjo organizat ka lindur si rezultat i rezistencës ndaj pushtuesve. Dhe janë me 10 betejat, por historiografia, përderisa ne kemi certifikatën e kombit që është shpallje e pavarësisë, përderisa ne kemi falsifikuar atë, nuk mund të pretendojmë që figura e Mitatit të jetë e lartësuar në profilin që ka. Por leti vemi logjikës. Një sistem diktatorial deformon çdo fushë jetës. Ajo deformoi në tërësi, në thelb, gjithë jetën e shqiptarëve. Deformoi jetën kulturore, deformoi jetën politike, deformoi edhe jetën shkencore, historinë po se po, tregun, tregtinë e lirë po se po, dhe si të mos ketë dëmtuar apo deformuar kundërshtarin numër 1, më potent, të Enver Hoxhës, Mitat Frashën. Ky ishte antipodi i tij. Kështu që ne me durim do të vazhdojmë të punojmë që ashtu siç sot kundërshtarët tanë politikë qeveria pranoi profilin e lartë të tij kulturor, ne do të vazhdojmë për të lançuar profilin e tij të lartë politik. Çfarë është në fakt në thelb Kongresi i Manastirit? Çfarë ka bërë Mitat Frashë aty? Mitat Frashë aty ka bashkuar kombin nga ana kulturore. Pra është një bashkim kulturor i kombit shqiptar dhe nuk është ashtu si kundër duan ta fragmentarizojnë figurën e Mitatit. Sigurisht që nuk arriti bashkimin tërësor të tij, bashkimin politik, pra shtetin komb, por Mitati nëpërmjet nacionalizmës, jo një nacionalizëm karakteristik, ndryshe nga nacionalizmat e tjerë, një nacionalizëm properëndimor, jo me tipar ekspansioniste. Mitati thot shprehimisht që nacionalizmi disa nga shokët kur do ta vendosim, dhe prandaj e quajnë nacionalizëm shqiptar sepse është tipik, disa nga shokët tan kishin frikë se ne do të merrim konotacionin e fjalës nacionalizëm ku është kudo në botë. Por unë tha, ju thash që vendet e vogla nuk mund të bëjë një nacionalizëm agresiv. Dhe nacionalizmi i tyre është vetëm thjesht mbrojtës për të mbrojtur identitetin kulturor kombëtar, edhe gjuha është pjesë e identitetit edhe kultura. Pra në qovë se Mitat Frashë ka vënë firmën për njësimin e gjuhës Shqipe,
Deri më dje është nga këta historianë që kanë deformuar tërësisht, kemi dëgjuar që nuk ka bërë asgjë, nuk ka as kulturën minimale, është çfarë kemi dëgjuar, e kupton? As mënyrë, as elokuencë, paska qenë e kështu me radhë. Kështu që ne nuk por jemi në një ditë që shpresojmë edhe me punë, me durim shqiptarët do ta marrin vesh profilin e Mitat Frashrit. Faleminderit zotin Roshi. Ju faleminderit ju. Atëherë ishim me zotin Artur Roshi, është kreu i Ballit Kombëtar Shqiptar. Në fakt këtu vazhdojnë homazhet, janë me qindra qytetarë që vijnë, kanë ardhur edhe nga jashtë Trojeve, ne kemi intervistuar edhe shqiptarë të Kosovës nga Kaçaniku. Nuk e di nëse ke ndonjë pyetje Nisida. Jo, unë të falenderoj Erion për këtë lidhje të drejtë për drejtë, edhe pse kamerat nuk mundet ndjekin homazhet nga brenda sallës që po zhvillon Akademia e Shkencave, po? Është fatkeqësisht dhe e pakuptueshme, sepse është në rast unik, nuk na ka ndodhur në raste analoge që mediat qëndrojnë jashtë, madje ka patur edhe incidente me fotoreporter, edhe për të shkrepur një foto, ata nuk janë lejuar për të hyrë brenda. Këto janë rregullat e gardës, janë rregulla strikte që i ka vendosur dhe rregulla shumë të rrepta sigurie, madje edhe një tufë me lule duke e skanuar në brendësitë të saj. Gjithsesi këto janë protokollet për këtë ngjarje dhe i takon qeverisë që të marrë vendim të futen apo jo kamerat brenda. Deri më tani ne jemi këtu për jashtë dhe gjithçka e shfaqim nga jashtë gardit të Akademisë së Shkencave. Faleminderit Erion, ndërkohë do të ndjekim disa intervista i propozon regjia tani në lidhje me ceremoninë që po mbahet për figurën e Mitat Frashrit, ndërkohë që kujtojmë që në orën 11:30 minuta zhvillohet ceremonia tek vëllezërit Frashri, aty do të jetë kjo ceremoni, do të vendosen eshtrat e Mitat Frashrit. Ndjekim këto intervista më pas kthehemi. Fatkeqësisht që në atë kohë ishin kona të vështirave, do të largu nga Shqipëria, po varrin e ka në New York, afër New York, në Hammersville, e kishte pas. Tani do ta ketë këtu në avdhellin e tij, edhe avdhellin tim. Ka në emocione. Unë jam nga Kaçaniku, i Kosovës, jetoj në Shkup dhe kam marrë prej atje që të vajtë derimit. Besoj që një e pa drejtë historike tash do të fillot të realizohet. Po të realizohet një detë e ti, mendoj që Shqipëria shumë më herë do ishte ma larkë se në qendër të Evropës, dhe ishte ati i meritushëm në Evropë, meritorë. Shumë e ti ka kryuar për plasje? Po, ka kryuar për plasje, për asyjë se, si që, ka qenë luftër politika atër, ka da për të pushtetë. Në kohën e komunizmit u likvidohen jo vetëm ata që ishin edhe u dëbuan, ata që ishin kundështar politik, po edhe ata që ishin të partijës komuniste, edhe ata u likvidohen. Pse duhet të sëndon vetëm një person. E tani, uroj që më të tjetë këtë pluralizm të vërtet politik këtu, dhe Shqipëria të marë mbarësit, këtë mbarësit më të tjetë. Kosova është Shqipëri, edhe pjesë e Macedonisë e Shqipëri, na ashtu e ndjejmë. Unë si pranoj kufit, kur kaloj për kufi, shumë me dhimbje i kaloj. Po, ato nuk të pengojnë, ne nuk do të pengojnë asë vetë, asë partitë që ne t'jemi të ndamë. Do të bashkojme pa tjetër. Zhe lutëm. Ditë shumë e madhe për gjithë Shqiptarët, në mënyrë të veçantë për nacionalistë Shqiptarët, ku do që janë, sepse sot neve na erdhi ai me shenjat e tija, ecat e tija që është apostolli i nacionalizmit shqiptar. Atë që ka bërë Mitat Frashi për shqiptarët e për Shqipërinë, ndoshta pak kush e ka bërë në gjithë patriotit që kemi pasur në gjithë kohët. Edhe ajo që është me keqja, tamam ky njeri me këtë madhështi, me këtë profil tajtë të gjerë, tajtë dimensional, se s'po i përmendin gjitha, po kryetari i manastiri për alfabetin, anë rritin e flambuve në Vlorë ka qenë, antari i qeverisë Paris Ismail Qemalit, më vonë ministër në kohën e Zogut, edhe më vonë pastaj që themeloj dhe Ballin Kombëtar që ishte ajo që do shpëton të Shqipërinë në komunizmi, po që nuk e shpëtoj dot. Edhe më në fund, para të viste, bëri dhe Komitetin Shqipëria Lirë në Amerikë që quaj qeveri hije për të ardhë mas komunizmit. Pra, kjo figurë ka që madhe, më në fund, eshtat e tija, erë në tokën shqiptare. Është një gëzim i madhë.
Edhe një pyetje. Ne gjithmonë shqiptarët dashur pa dashur nga ka përçar politika. Është vërtet. Edhe në shpallën e pavarësisë, edhe më herët. Është vërtet. Sot estrat e ti i bashkojnë shqiptarët apo i përçajnë? Do të ishte mirë të bashkoheshin, po halli është të qenë vllai se unë shoh një indoktrinim të madh në një pjesë shqiptarëve. Disa prej tyre janë të indoktrinuar siç e thash, edhe janë në beton. Nuk e ndrojnë mendimin dhe konceptin që kanë formuar sipas thënë Veroxha, një pjesë nuk e njohin fare mitat me shkret. Duhet bërë shumë për të njohur dhe brezëri mitatin, këtë figurë kaq të madhe që nderon çdo shqiptar. Të faleminderit. Ju faleminderit dhe unë juve.